Shpejtima Metaj ka fituar titullin botror në kickbox në versionin VKU pasi mposhti ungarezin Dešo Bakosh me vendim të gjyqtarëve. Ametaj para publikut në pallatin e sporteve Shaninushin e Xhakove është prezantuar për herë të parë me flamurin e Kosovës duke u pritur me duar tregitje. Në luftën e vlefshme për kategorinë drejt në 76 kg në profesionalizëm, Ametaj është provuar për 5 raunde nga 3 minuta nga hungarezi shumë cilësor dhe i papërshtatshëm Dešo Bakosh. Kickboksieri nga Hungaria filloi me mjaft iniciativë meçin, por Ametaj tregoi koncentrim dhe nuk lejoi shpërqendrim nga atmosfera e bukur që ishte krijuar në përkraje të tij. Shpejtim Ametaj, së pari himni i Hungarisë. Metaj, për këtë qas presi që emisioni lanë e blisë që shkyrit pak sa dhe të thëmë që është kërë këtë për titu në kampionit të botës dhe shpejti Mahmeta është kërë vetëm rëndi i par ta një edhe ta një shumë i fort është ndarezi Dy raundet e fundit, Ametaj tregon formë më të lartë, duke e kthyer në favor të tij rezultatin. Në fund, gjyqtarët i dhanë për 2 pikë fitoren Ametajt, i cili për herë të parë para publikut kosovar rrëmbeu titullin e kampionit të botës në versionin VKU. Intervistën e parë të kampionit të botës, Shpejtim Ametaj. Këtë mbrëmje në programin e meçeve ishin edhe 9 duele mes përfaqësuesve të Kosovës dhe mysafirëve nga Hungaria, Malezia, Shqipëria, ku protagonist ishin antarët e përfaqësuesve son, mes tyre Dardan Mendiqi, Enver Kurushëci, Korap Sinani, Flakron Gashi e kickboksierë të tjerë. Në këtë mbrëmje nuk u haruan edhe personalitetet të shumta që kishin ndëruar këtë aktivitet, duke u dhënë mirënjohje ish kampionëve Azem Maksutaj e Tahir Mendiqi, treher kampionit të botës Muharrem Hasani dhe legjenda së boksit të Kosovës Aziz Saliu. Mbrëmja Nata e Gladiatorve u përcoll nga afro 1500 spektatorë. Shpejtim, ishte një luftë e vështirë. Po, ka qenë një luftë e vështirë. Ju falenderoj për pjesëmarrje e dhurime titulli i botës gjithë shqiptarëve. Sidomos u paraqite me flamurin e Kosovës, që është tera e parë. Një kënaqësi për mua shumë e madhe, më paraqit me flamurin e Kosovës, se cilën vite me vite kena luftuar për ditën e sotit. E dhuroj gjithë shqiptarëve fitoren. Ishte ky Shpejtim Ametaj, kampioni i botës në versionin VKU, kategoria 76 kg, dëshirojmë shumë suksese. Thuaj përmbyllim transmetimin e drejtë për drejtë, shikues nderuar.